Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha deklaroi se motivi kryesor i protestës së 7 korrikut është rritja e çmimeve. Nga fultori e parlamentit, Berisha deklaroi se sot nafta në Shqipëri ka të njëjtin çmim me naftën në Zvicër, edhe pse rrogat këtu janë 10 herë më të ulta. E në këtë situatë, Berisha u bëri thirrje bizneseve e qytetarëve, të bashkohen tubimit kundër qeverisë Rama. Të bashkojmë protestë 7 korrikut, mbasi bordet shushunjat e Diramës porrisin në mënyrë antiligjore çmimet për llogaritë të qeverisë. Por në emër të majorancës, kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulan Balla hodhi poshtë shifrat e paraqitura nga Berisha. Rrenat që sapo u hodhën këtu në këtë sallë, natyrshëm një non grade, unë mendoj që një kuvend që sot mund të marri datë për fillim bisedimesh, do të ishte një vendimarrje e përbashkët që një non grade në këtë kuvend mos i jepet kurrë fjalë asnjëherë. Përplasja mes Berishës e Ballës nuk u kufizua vetëm tek ekonomia, dhe kreu i grupit parlamentar socialist deklaroi se SPAK ka nisur procedimin për çështjen e kompleksit Partizani. Dhe përsëri vazhdoi të bëjë thirrje SPAK-ut, meqense ka më ka informuar që ka regjistruar dosjen, pra ka nisur procedimin. Dhe nesër do t'i çojë përsëri dokumenta të tjera shtesë se si është vjedhur prona e kompleksit Partizani. Midis Taulan Begos dhe Gentian Sharrës ekzistojnë të paktën mbi 50 telefonata dhe mundet me 10 mos 100 kilometra zbardhje të gjata në këto biseda. Biseda nga ma të ndryshmet që e faktojnë Taulan Begon antar të inkriminuar kokë e këmbë nga të bandës së famshme të Elbasanit.